Mendoj që sigurisht potenciali për marrëdhënie ekonomike bashkëpunimi dhe për investimet italiane në Shqipëri është jashtëzakonshëm, por nga ana tjetër po të shikoni shifrat krahasuar me disa vite më parë, shifrat flasin për rritje të investimeve, flasin për një rritje eksponenciale të numrit të turistëve italianë në Shqipëri, ndërkohë që në fushën e turizmit ka një sër shpresh interesi, por janë projekte që kërkojnë kohën e tyre për të maturuar. Ju përmendët energjinë, mund t'ju them se jemi besim plot se së shpejti do të bëjmë publike një marrëveshje me një gjigant italian të energjisë në fushën e kërkimit të naftës dhe të gazit. Është një proces, kërkon kohën e vetë për të bërë të gjithë mbledhjen e të dhënave dhe pastaj edhe për të kaluar të gjithë procedurat e nevojshme. Ashtu si kundër, besoj se, si që tha dhe kryeministri, një harmonizim më i mirë i forcave dhe një punë e përbashkët më e fokusuar në disa drejtime, pa tjetër që mund të japë rezultate shumë më domethënse. Dhe pikërisht për këtë, me shumë kënaqësi, unë e pranova ftesën e kryeministrit për të vizituar së shpejti Romën, ku shpresoj që do të jetë mundur që të kemi më shumë kohë për të shkuar në detaje në të gjitha aspektet e bashkëpunimit dhe për të adresuar objektivat e përbashkët në interes reciprok. E konfermo që e atteso in Italia dhe, ju konfirmoj që është mirë pritur në Itali sa më shpejt, pra ti jete mundur dhe do të vi së shpejt në Itali të kryej këtë vizitë.